Filloi propaganda juaj e mashtrimit elektoral. Ne nuk punojmë për zgjedhjet, nuk punojmë për të mbledhur vota, punojmë për popullin. Po si do e gënjeni ju popullin që me babzire korrupsionosni nga sytë këmbët? Vazhdoni të mashtroni me premtime të pambajtura gjatë qeverisjes tuaj. Dhe tani që u afruan zgjedhjet e po nuhasni erën e humbjes, ju leverdis të gënjeni për të kryer vjedhjen e radhës. Tani na dolët babaxhani ju e pozeroni taksa, ju që i morët frymën biznesit të vogël në këto 7 vite, e për më tepër, duke qënë të ndërgjeshëm për këto mashtrim, që heqja e tatimin bifitimin nuk e përmirëson klimën ekonomike të bizneseve. Çfarë bëti ju kur pandemia uli qepenët e mira bizneseve të vogla? Cila ishte skema që Rilindja projektoi për të nxjerrë bizneset e vogla nga kriza? Në fakt, kishit një skem shumë fitipruse për oligarkët tuaj dhe varfërimin e shqiptarve. Krijuat fasadën e pezullimit të tenderave dhe nga ana tjetër më këmë situa i vijonin të babzitur në pedonalen e vjedhjes. Bizneset e vogla s'po ngrinin kokë, qindra mira goj për të ushqyer dhe Bledi Gonxhe vilte tendera me vlerë 8 milion euro për shërbime luksi për rikonstruksion zyrash. Pa folur pastaj për tenderat abuziv në Ministrinë e Shëndetësisë, blerjen e një aparati rezonancë magnetike dhe 3 skanera në vlerë totale rreth 2.4 milion euro, duke mashtruar për specifikime teknike të aparaturave. Prap ju heshtët. Po firma Farmanet ju kujton ndonjë gjë? Farmanet, fitusin e tenderit për blerjen e maskave respiratore me një shumë prej 12.6 milion lekësh, me çmime abuzive maskash nga ato në treg. Sundalët ju në PPP-t, koncesionet, inceneratorët me vlerë 400 milion euro në kurisë të shqiptarve dhe mashtruat bizneset e vogla për pagën e luftës. A nuk ishit ju që i kategorizuat bizneset si pas interesave tuaja partijake në militante ose jo për të përfituar pagën e luftës dhe i servirët popullit pamjet me ngjyra që qeveria po mendon për biznesin? Zoti kryetar. Mund të vazhdoni, po me brasharia kishit, se kishit një nga një. Prisht, që Zoti kryeministër nuk e ka një përgjigje, po për çfarë ka një përgjigje ai? Në qoftë se nuk ka një përgjigje për naftëtarët, për minatorët, për mësuesët, për biznesin e vogël, për krimin galopant, për drogën e sapovjel, për korrupsionin e përhapur, për administratën e korruptuar, për ligjet antikushtetuese, për tërmetin, pandemin, vjedhjet në buxhetin e shtetit, oligarkinë e instaluar këmbëkryq. Kur të keni një përgjigje për të justifikuar hajdutrinë mega oligarkëve tuaj që hanë në lukë të Florinë, ndërsa vendi ynë varfërohet prej borxhit publik që ju ja servirët, apo prej parave që duhet të paguajmë në arbitrazh për të favorizuar bengot e pushtetit, dilni përpara shqiptarëve për të vjedhur votat e përjetësimit të pushtetit tuaj, duke zeruar kështu taksën e biznesit të vogël. Kjo është demagogji, hipokrizi dhe joshje për votat.